Përshëndetje të gjithëve, do të jemi në këto momente në këndin e të ftuarit, ashtu si çdo të diel me avokatin Goxhaj, I cili do të na informojë mbi zhvillimet më të fundit, sigurisht nga pikpamja e tij, por edhe informacionet që ai ka. Altin, të përshëndes, mirë se erdha. Të falenderoj, është kënaqësi të jem këtu, mbas çdo jave që kam kënaqësinë që ato që themi një javë para, një muaj para, një vit para, vërtetohen për ditë. A ishim në këtë emision kur një javë përpara të dielën që kaloi tham që Meta ka një astë në mëngë, që është zgjedhje parakoshme. Askush s'e mendon në atë moment dhe u duk pak absurde. Meta para 2 ditësh ju drejtua KQZ-s, kërkoi listën e deputetëve që ka parlamenti. Pra sa mungojnë? Sepse ky parlament me 122 deputet nuk është sipas standardit që kërkon kushtetuta, me 140 deputet. Çfarë ndodh në një parlament me 140 deputet? 122 deputet. Kemi një parlament të paplotësuar. Pra nuk plotësohet forma kushtetuese e ekzistencës së parlamenti. Që do thotë Meta hapur qartë, të gjithë tashmë e kanë kuptuar, ka nxjerr asën në mëngë, zgjedhjet parakoshme. Do të kemi shpërndarje të parlamentit? Unë kam deklaruar që dekreti i Metës as nuk shtyn zgjedhje dot, as nuk bën dot zgjedhjet parakoshme. Dekreti i presidentit krijon krizën për të shtyrë zgjedhjet lokale dhe për të sjellë zgjedhjet parakoshme. Sepse ne kemi të bëjmë me një grup shteti. Pra Meta nuk ka ushtri, nuk ka tankse për të çuar ato dekrete drejt realizimit, sepse këta nuk duan të zbatojnë. Për shembull, KQZ që ka vendosur që të vazhdojë zgjedhjet, megjithëse ka dalë dekreti i presidentit, presidenti nuk ka mjete ushtarake, policore, gjykata etj. Që t'i pezullojë. Ai nxjerr vetëm dekretin, ai që ka fuqi në dorë. Ata kanë të drejtë të mos e zbatojnë sepse janë pjesë e një grupi shteti. Që do thotë, nuk është dekreti i presidentit që I shtyn zgjedhjet, por është kriza institucionale që përdhon dekreti i presidentit që I shtyn zgjedhjet. A do ketë zgjedhje nda 30? Kjo është pyetja që bën gjithë. E para zgjedhje nuk ka herë, si zgjedhje. A do ketë votime? Unë besoj që do Zoti dhe Rama shkon drejt marrërisë së tij. Shkon drejt marrërisë së tij sepse do të jenë zgjedhjet më skandaloze të dëgjuara ndonjëherë, ku KQZ-ja në kundërshtim me dekretin e presidentit vazhdon rrugën e saj të paligjshmërisë, vazhdon qeveria në paligjshmërinë e vet, ku të gjitha veprimet që ato po kryejnë prodhojnë grup shteti. Për mua, si Altin, do ishte më mirë që Rama ta çojë marrinë e vet deri në fund. Sepse në këtë marrë që po shkon Rama, në fakt ndodh ajo që quhet një vrimë e zezë e madhe institucionale që ka 2 vjet që ndodh në Shqipëri, që presidenti këtë vrimë të zezë që ndodhte pa gjykatë kushtetuese, tashmë pa gjykatë lart, ku reforma drejtësi ka kthyer çdo gjykatës në punën civil qeverisë. Në këtë situatë ku ne kemi një pushtet I cili po grabit paratë e shqiptarëve çdo ditë me 10 fishën e kostove të rrugëve, 10 milion euro për 1 milion euro kosto. Në këtë situatë ne kemi avantazhin e madh që të shkojmë pikërisht drejt një vrime zezë që nuk thith më popullin, po thith ata që e prodhuan vrimën e zezë, rilindjen. Çfarë ka bërë Meta? Meta ka hapur si tu shkutinë e Pandorës, ose sepse ka hequr tapën nga ana e majtë e vrimës së zezë dhe po thith gjithë rilindjen. A do ishte mirë që Rama shkonte në votime në datën 30? Unë mendoj që po. Ne jemi të gjithë interesuar që Rama ta konsumojë grushtin e shtetit deri në fund. Pyetja është, po populli, po opozita, po ne tjerët, çfarë do bëjmë? Do shohim se si do të marrin këta gjithë bashkitë e Shqipërisë. Ndonjëherë është mirë që I marrin ta çojë marrinë e vet deri në fund. Ndonjëherë është mirë që e keqja të shkojë deri në fund, sepse është vetëm një rrugë që populli, si thosh, të ndrojë qëndrim. Arsyeja pse këta na sundojnë është edhe populli. Qëndrimi I popullit është një nga shkaqet kryesore. Tani pyetja është, kush do shkojë të votojë datë 30? Unë kam bërë një parashikim për rreth 300.000 njerëzish. Nuk mund të shkojnë dot më shumë se 300.000 njerëz. Si përkthehen 300.000 njerëz në kuti votimi? 50 vota për kuti. Çfarë zgjedhjesh janë ato kur ne kemi 50 vota për kuti? Po të llogarisësh gjithë networkun me policë, me administratë zgjedhore, që janë rreth 50.000 veta gjithë bashkë. Pra ata që do të angazhohen në zgjedhje. Dhe po të marrim sasinë prej 250.000 familjarësh të administratës publike, socialistësh budallej, e them budallej sepse nuk flas për socialistët e tjerë që nuk do shkojnë të votojnë. Dhe e them me përgjegjësi të plotë, socialistët këtë herë do ta bojkotojnë Ramën. Ky është një argument që duket pak I çuditshëm,
Por këto janë parashikime që ne kemi drejti, bëjmë dhe koha na i hedh poshtë ose na i vërteton. Deri më sot nuk ka kemi futur kot. Koncepti është që zgjedhje me 300.000 njerëz tregon që ky pushtet ka rënë, është pushtet i minorancës. Është pushtet totalisht, jo vetëm krizë morale, jo në krizë sociale, por edhe në krizë pjesëmarrje. Ka marrë fund, nuk funksionon më. Dhe unë do doja që Rama të shkojë deri datës 30 për të bërë atë që kanë plan të bëjë, sepse kjo po merr me vete në qafë Erion Velin. Kjo është gjë e rëndësishme. Nuk është e rëndësishme çfarë po ndodh me Ramën. Unë kam deklaruar këtë emision në janar, 6 dhe 13 janar, që Rama këtë vit hikën. Gjithë problemi është pasardhësi i tij, Erion Velia. Lëvizja e Metës një javë më parë i kputin mes gjithë, e kam thënë atë javë, para një jave, kputin mes Lulbashën, kputin mes Edi Ramën, kputin mes Erion Velin. Ishte një vrim e zezë që i mori gjithë bashkë. I kputin mes dhe Meta e vërtetoi këtë javë, kur tha e kam njoftuar Bashën vetëm 10 minuta përpara dhe madje e kam regjistruar dhe bisedën. Pse Meta e njoftoi Lulzim Bashën vetëm 10 minuta përpara? Sepse kishte frikë që Basha do bëjë të njëjtën gjë që ka bërë 6 vjet. Në momentin që i marri është drejt humnerës, ai zgjat dorën dhe shpëton. Basha mund të bënte veprime që ta sabotoni veprimin e presidentit para protestës, duke prodhuar incidente të dhunshme para orës të dhënies së lajmit nga Ilir Meta, që kishte nxjerrë dekretin që nuk do të ketë zgjedhje në datën 3 qershor. Ky parlament e shkarkon dot presidentin Meta? Ky parlament nuk ka absolutisht asnjë shans të shkarkojë Ilir Metën. Ky parlament ka të gjithë drejtën e Zotit të mbledhë firma, të votojë, të bëjë komisionin, ore të bëjë çfarë të dojë. Por nuk e shkrep dot në fund fare pisqollën kundër Metës, sepse atë ka vetëm gjykatë kushtetuese. Dhe gjykatë kushtetuese, jo vetëm që s'ka, po s'ka shans të bëhet. Nuk ka shans të bëhet sepse janë 9 veta për gjykatë kushtetuese, ku 3 ka parlamenti, 3 ka gjykata lart, 3 ka presidenti. Që të bësh treshin e gjykatës lart duhet ngrihet herë gjykata lart. Po që të ngrihet gjykata lart prapë duhet presidenti. Që do thotë nuk ka asnjë shans me afate me gjëra të shkarkohet presidenti. Që do thotë ta harroj kushdo që ky president ka një shans të rrëzohet. Ky president ka shans të gjitha mjetet e forta ligjore, parlamentare, kushtetuese që të shpallë zgjedhjet parakoshme, sepse ka ndënë 92 pika gjë që thotë presidenti sakton datën e zgjedhjeve. Dhe kjo rrëzohet vetëm nga gjykata kushtetuese. Që thotë çdo vendim që e presidenti ka fuqi detyruese për zbatim. Nëse nuk janë dakord pare, du ta çojnë gjykatë kushtetuese. Gjykatë kushtetuese nuk ka game over. Që do thotë Meta e shpërndan parlamentin, parlamenti nuk e nxjerr dot nga zyra Ilir Metën. Dhe kjo është lojë socialistësh. Kjo është një lojë socialistësh ku janë të racës tyre dhe Meta ka vërtetuar nga viti 98 kur Rama ka hyrë për të parë politik, që ka hyrë në Ministrinë e Kulturës dhe deri më sot kurrë as i ditë, as i orë, as i çast. Edi Rama se ka mundur dot Ilir Metën. Asnjëherë në botë. Të kujtohemi. Në vitin 98 kur Edi Rama është bërë ministër i kulturës, Ilir Metën nuk mund t'i bënte dot asnjë gjë Edi Rama. Në vitin 2000 kur Rama kandidoi për kryetar bashkie, s'kishte asnjë shans të fitonte pa Ilir Metën. Në 2001 kur janë bërë zgjedhjet parlamentare, Ilir Meta dhe Edi Rama aty kanë qenë, Rama si bën dot asnjë lloj dëmi dot Ilir Metës. Përkundrazi, Ilir Meta ka qenë i favorizuar gjithmonë. Në 2003 kur kanë qenë zgjedhjet lokale, prap Rama nuk fitonte dot pa Ilir Metën. Në 2005 kur janë bërë zgjedhjet parlamentare, Rama nuk ishte asnjë shans të bënte dot dëm Ilir Metës, përkundrazi, dëm Ilir Metës nuk i bëri dot kush pasi bëri LSI, nuk bëj shumë i fortë. Në 2007, kujtohem, nuk fitonte dot Edi Rama pa Ilir Metën. Në 2009 Meta e mundi Ramën, u bë koalicion me Berishin, apo jo, që humbi zgjedhjet. Në 2011 nuk kishte më Meta në koalicion me Ramën, apo jo. Fitoi Lulzim Basha. Në 2013 Ilir Meta ishte vetëm rrugë shpëtimi që Rama të fitonte zgjedhjet. Në 2015 Erion Velia s'kishte asnjë shans fitonte zgjedhjet, po të mos ishte edhe LSI ankrat të Erion Velis. Në 2017 kur u bë puçi LSI-s nga Luli dhe nga Edi, LSI mori më shumë deputet, Ilir Meta u bë president. Pra, kjo është historia, kronologjia e racës socializme mes tyre. Ata e kanë të përcaktuar gjithmonë këtë lojë. Fiton gjithmonë Ilir Meta. Kjo është arsyeja pse Ilir Meta i thotë ti nuk më mundet mua, as më frikson dot. Përflitet për një takim të fshehtë në Paris, midis Bashës edhe Ramës. Në mars ose prill. Unë kam nxjerrë këtë informacion nisur nga disa të dhëna teknike që koincidonin në mënyrë absurde, ku ishte mënyra si largohesh Edi Rama nga Tirana në mënyrë demonstrative, vetëm fare që se bën kurrë. Nga aeroporti i Rinasit.
Dhe po atë ditë që Rama ishte në Paris, ishte dhe Aleksoros në Paris. Dhe po atë ditë ishte dhe Luzim Basha në Bruxelles dhe kishte qenë, unë e dia vetëm, kishte qenë me Gerti Bogdanin, që ishte krau djathi Luzim Basha kur taku me George Soros. Këta tre njerëz atë ditë që janë takuar në Paris ndryshuan gjithçka kërën politike. Deri në ditën e takimit Paris, filloi të akuzoj Luzim Basha për influencë ruse. Prokuroria filloi thirrjet për Luzim Basha, kujtohemi. Në momentin që u takuan në Paris, po prit pra, kur u takuan në Paris u ndërpre. Në momentin që Meta ja u ndryshoi komplet lojën, e hodhi ner gjithë skemën e tyre. Cila ishte skema e Parisit? Skema e Parisit ishte: zgjedhjet lokale do shtyheshin, do të bëheshin një pjesë në Tiranë etj, por në fakt Erion Velia në shtator e gdhinte kryeministër, sepse duke fituar zgjedhjet që do të bëheshin edhe një herë këtu në Tiranë dhe më pas ai do të ishte kryeministër shtator, zgjedhjet parlamentare do shtyheshin me kryeministër Erion Velin për në 2020. Erion Velia ishte planifikuar me kohë që do bëj zëvendësuesi Edi Ramës, dhe Edi Rama po bënte një ikje të butë nga pushteti. Ikja e Edi Ramës duke ja kaluar Erion Velis do të quhesh nga Luzim Basha me gjithë grupin e tij të Sorosit brenda PD-s dhe gjithë budallet që ka aty brenda, do të konsiderohej si fitore Luzim Basha e mundi Edi Ramën dhe e nxori Edi Ramën nga politika. Në fakt kjo ishte gjitha një skenar i planifikuar kohën parë. Meta ç'bëri, i hodhi nder skemat dhe vendosi krizën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare tani me urgjencë. Kjo e hedh në erë Erion Velin, sepse ja heq të gjithë shanset që ai të bëhet kryeminist. Kjo është ajo që ka ndodhur, kjo është ajo që po ndodh dhe kjo vërtetohet për ditë. Tashmë ne kemi përballë një situatë ku kemi një miting të datës 21 qershor që është shumë i rrezikshëm. Nuk ka gjë më të rrezikshme se ky miting. Ky miting mund të bëhet i mrekullueshëm, ky miting mund ta ndryshojë gjithçka kërën politike, sepse ky mund të çojë ujë tek Edi Rama. Nëse ky miting do të jetë i dhunshëm, nëse ky miting do të jetë përballje ose më saktë u shpreh gabim, do të ketë spektaklin e dhunës, se kur s'ka pas dhunë. Po spektaklin e dhunës që Luli prodhon me regjinë e tij, sikur PD-a po bën dhunë, PD-a s'ka bërë asnjë ditë dhunë, as i polici plagosur, as një dëm si është bërë shtetit. Janë të gjitha showt që prodhon në mënyrë skenografike e Luzim Basha për të shkatërruar imazhin e PD-s ke ndërkombëtarët. Nëse këtë herë do të bëhet një show i madh, dhunë drejt Edi Ramës, mund të ndryshojë loja. E kuptonim, ka kaluar topi nga autogoli i opozitës që Basha po çonte drejt një imazhi vetë shkatrues opozitën, në vend që të marronte punë me Ramën që në shkurt, maksimumi deri në mars, po duke i mbajtur njerëzit zvarr të shtunave dhe të premteve, vetëm për të bërë show-in, pra vetëm për të marrë kosto dhe asnjë përfitim. Pikërisht në këtë moment ne kemi ka dhe një orar që opozita e ka caktuar për 8 të premten, që e kemi me ngjerë dhe shtunën dhe dielën. Unë do komplimentoj çdo demokrat që i zën rrugën e Edi Ramës kur bën mitingje. Nuk ka show më të bukur ta kthesh fushatën elektorale në skafandra policore, në kontroll të bodyguardëve dhe të gardistëve që i fusin fal për shprehjen, duart nga mbrapa njerëzve për të kontrolluar mos kanë qenë xhepat nga mbrapa, që kanë filluar të bëjnë dhe me humori nga Genseko me shok. Nuk ka gjë më të bukur të shohësh skafandra policore që mbrojnë Edi Ramën dhe makinat e Edi Ramës që ikin nga gjitha anët. Po, nuk është fushat. Ky është grup shteti. Ka pamjen e grushtit shtetit. Ka logjikën e grushtit shtetit, ka dhe imazhin, skenografinë e grushtit shtetit. Kjo duhet të vazhdojë për ditë. Për pyetja është, pse nuk bëhet në Tiranë? Pse kjo ndodh vetëm në rreth dhe vetëm Tiranë? Unë i kam mësuar regjis një video që sot po bën buj, që tregon gjithë facilitetin e fushatës që po ndodh në Tiranë. Me Erion Velin. Nëse mundet regjia do ishte fantastike. Koncepti është që këtu po luhet shumë pisët nga Luzim Basha në Tiranë dhe gjithë grupi kolonës Sorosit që sundon Partinë Demokratike për Tiranën. Ja, kjo është. Kjo është një video që tashmë po shfaqet gjithë rrjetet sociale. Shikoni pak skenën. Erion Velia takime rastësore në rrugë, po ecën. Shikoni kamera nga brenda. Çdo kjo kamera nga brenda, shikoni pak. Ç'ne kamera ishte nga brenda? Kamera do të ishte jashtë. Kjo kamera mund të ishte rastësisht brenda apo jo? Po çfarë ndodh tani? Erion Velia që kontakton me popullin rastësisht dhe 4 kamera që punojnë nga të gjitha anët dhe shikoni kamera nga brenda. Shikoni se si rastësisht tash do futet brenda. Kjo është quajtur kinostudio Shqipëria e Re, Lali Pleri Production. Dhe këtu ndodh një situatë ku gruaja bën sikur thot fjalë, jam nga Tirana e vjetër, fakt jam nga Gramshi, nuk merret vesh si ke bërë këtë, si ke bërë atë. Është një show ku ajo i lutet, i falenderon, i thot gjitha. Zëri është tamam si në Hollywood, kamerat punojnë si në Hollywood, një regjisor dje ka bërë analizën video kësaj duke treguar gjithë praktikat regjizoriale që ndodhin. Ky është i film. Ky është po një person që vetëm 4 ditë më parë tha vojo kushi, luftoi me gjermanët që po prishin shtëpitë e Tiranës apo jo.
Ky një ignorant i pa shkollë që është vërtetuar tashmë, edhe nga ta Uland Muka me dokumentat origjinal që kanë nxjerrë, që ky nuk ka diplom as në Angli dhe as në Amerikë, kanë nxjerrë çfarë janë elementet e sigurisë që i mungojnë Photoshopit që kanë nxjerrë Ron Velia në Twitter. Ky person i pa shkollë në këtë video dhe në videon tjetër që kanë nxjerrë me Vojo Kushin, ka vërtetuar pikërisht që është një çiban i huaj në këtë qytet. Dhe ky njeri nuk pengohet as pak as një ditë në fushat elektorale. Çfarë do thotë? Mund të pengojmë Ramën kudo, për Erion Velin asnjëherë. Kemi 3 vjet e gjysmë që Erion Velin nuk akuzojmë kurrë. Por Erion Velia, se kjo është lajm që unë mendoj që do vlet gjithëve, është një person që jo nuk fiton në Tiranë. Erion Velia ka aq pak vota në këtë qytet sa kur kush nuk mund ta mendojë. Arsyeja pse Erion Velia dhe Edi Rama u bën keq nga dekreti Metës, që mund të ishte varianti më mirë për Edi Ramën dhe Erion Velin, apo jo? Ju shtua mandatin ja 4 muaj, apo jo? Se shkonte nga qershori në shtator, kush e di kur mbaronte procedura që i binte ande nga tetori në nëntori, pra këta u zgjatësh mandati i pushtetit, vetëm opozita në Shqipëri kërkon shtyrje, kupton? Se gjithë bota kërkon zgjedhje parakoshme. Nga ana tjetër do bëshin zgjedhje që do i pranonte gjithë bota, se do ishin gjithë palët e lojë. Po e di Erion Velia që sfiton kurrë. E di si ka fituar Erion Velia në 2015-ën? Thjesht sepse kishte grup sabotues të kolonës Sorosit tek Alim Kosova. E kanë sabotuar nga mëngjesi deri në darkë dhe kanë punuar në të gjithë fshatrat e Tiranës që të gjithë demokratët të punojnë për Erion Velin. Kanë bërë masakrë zgjedhore në 2015-ën, por se thot kurrë as Luli, këtë se thot kurrë PD-ja, sepse Erion Velia është projekti kryesor i Sorosit për Shqipëri. Një pyetje, përse në Shqipëri nuk procedohet me referendum? Qoftë edhe mbi situatën në cilën e jemi. Unë mund ta them me plot gojën, legjislacioni shqiptar është një legjislacion i gatuar që shqiptarët mos kenë asnjë shans të demokracisë. Unë kam nxjerrë një video të vitit 2013 që vërtetoj me fakte dhe me prova se si kam qenë 2008-ën që kundërshtoj kodin zgjedhor si një kod i cili jep pushtet total kryetarëve dhe vret demokracinë me themel në Shqipëri. Sistemi proporcional rajonal është një sistem totalisht kontrolli të kryetarëve të partive dhe të vrasjes së çdo elementi demokracie në Shqipëri. Sot ne jetojmë kohën e një diktature, pikërisht edhe në fakt sepse është përdorur në mënyrë perfekte një armë, që është si ky sistem zgjedhor. Nuk thashë që ky është shkaku, po është një nga armët kryesore të diktaturës në Shqipëri. Ka vetëm një alternativë Shqipëria. Ka vetëm një mënyrë si mund të zgjidhet ky problem. Cila? Është sistemi mazhoritar i korrektuar proporcionalisht me balotazh, ku vota për kandidatin vlen edhe si vot për partinë, sepse kështu shmanget dushku i famshëm. Që do thot, ekziston një model që funksionon, ka funksionuar dhe jep shqiptarëve mundësinë e deputetit, por mbi gjitha, i heq pushtetin kryetarit nga deputeti, sepse nëse kryetari heq një figurë shumë të mirë, nga lista për të qenë kandidat në zonën 13, po themi, apo 300, apo 28, ai personi ka të gjitha mundësitë që të shkojë ke një parti tjetër opozitare, të kandidojë në atë zonë dhe të dali i dyti apo i pari në listë. Dhe nëse del i dyti, balotazhi përcakton fitoren. Që do thot, opozita i ka të gjitha shanset që nëpërmjet një mazhoritarit korrektuar proporcionalisht të krijon mbi 10 skuadra elektorale që krijojnë një check and balance kontrollit votës dhe jo bandit, jo kriminal, po askush nuk ka më peshë në Shqipëri. Por këta nuk duan se kanë frikë. Pse? Sepse është loja, skema që është ndërtuar për ndërtuar këtë diktaturë. Unë doja që të kujtoja një fakt sot që jemi para kamerave. Çfarë do të ndodhi tani? Është e sigurt që Meta po prodhon një krizë institucionale, një vrim të madhe të zezë që u krijua nga rilindja me gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë për të ruajtur kontroll absolut mbi Shqipërinë dhe për të bërë ligjet antikushtetuese, veprime antikushtetuese, që kjo po i thith të gjithë. Kjo ka sjellë dhe tërbimin e Erion Velis dhe tërbimin e Edi Ramës, sepse u shprishur komplet skema. Shqiptarëve u shkryuar ideja nga Lulzim Basha sipas një skeme manipulime total, sikur rilindja fiton gjithmonë. Është mashtrim. Nuk ndodh dot. Unë jam një qytetar i këtij vendi. Kam kaq vjet që merrem me këtë punë. Po jam marrë gjithë jetën me sondazhe. Që në 91 që kam punuar me amerikanë me sondazhe. Kam një jetë që kam studiuar sociologjikisht çdo fenomen elektoral. Nuk ka i palë zgjedhje që mos kem qenë i angazhuar. O pal, o vëzhgues, o ekspert. Kam qenë gjithmonë i përfshirë. Që nga 90-a flas e deri më sot që më 80 orë kam qenë i përfshirë. Është e sigurt një gjë. Nuk është e vërtetë, është një mit i rrem sikur Ilinia fiton. Erion Velia është figura më e papranueshme në historinë e Tiranës. Le të shtojnë këta që ai djalë punon. Është një mashtrim i prodhuar nga Lulzim Basha, duke krijuar mitin sikur Erion Velia është i fuqishëm, sikur Erion Velia është i fortë. Erion Velia ka vetëm një armë. Sot lufton me mziun çdo ditë në fushat, ndërsa përdor gjithmonë Lulin gjumash. Pra përdor pika të dobta që i mban gjallë Lulzim Basha. Ndërkohë e vërteta është që në çdo sondazh Erion Velia jo thjesht është i papranueshëm, ta dëgjojmë mirë këtë gjë. Është i neveritshëm. Mjedisi publik ku ne jetojmë mendon për Neverin dhe çdo sociolog e di.
Kur një pjesë e madhe e publikut mendon për Neverin, pra ka si standard Neverin da Erion Velis, pjesa tjetër është shumë ndikuar nga Neveria e tij për të mos qenë e pëlqyer për ky variant që quhet Erion Velia. Që do thotë Erion Velia është i pamundur të fitojë dhe prandaj anë bërë si bisha për datën 30. Dhe Meta çfarë bëri? I tregoi gjithë shqiptarëve kush do zgjedhet monopartiake se s'kan shans të fitojnë ndryshe. Tani kthehemi ka argumentin më i rëndësishëm do thoja unë. Si zgjidhet kjo punë? Si zgjidhet? Unë do doja t'i bëja fillimisht opozitës thirrje. Data 21 është datë përcaktuese. Nëse do të bëjë një spektakël dhune, siç kanë bërë, kjo do të favorizojë Edi Ramën, sepse topi ka vetëm në duart e Edi Ramës. E dyta, modeli që do të propozojë opozita duhet të jenë zgjedhje të parakoshme me Ramën dhe pa Ramën, sepse ky pushtet ka rënë, nuk është më ai pushtet që i kishte gjithë mjetet. Ky pushtet ka rënë me themel. Njerëzit sot socialistët shkojnë me dhunë në mitingjet e PS-s. Ata që shifin në televizor janë një pakicë ekstreme e Shqipërisë. Me autobuza i marrin, i keni parë karriket bosh. Ky pushtet ka rënë, që do të thotë zgjedhjet parakoshme duhet të bëhen urgjentisht në prag me Ramën kryeministër. Nuk ka asnjë lloj problemi. Janë të fituara në të gjithë Shqipërinë. Ka rënë rilindja, ka rënë me kohë me vakt. Ilir Meta ka meritën si një person socialist brenda rreth socialiste që i hodhin erë nga brenda këta, pikërisht me skemat e tyre. Dhe e treta që do thoja, cili model zgjedhor? Nuk mund të ndryshosh dot, nuk mund të bësh dot reformë zgjedhore kaq urgjent. Por Shqipëria nuk mund të ketë kurrë alternativë me këtë sistem zgjedhor. Që do thotë, ne kemi bërë një propozim shumë të qartë. Opozita nuk duhet kërkojë popullit votë për 4 vjet qeverisje. Opozita duhet të kërkojë popullit votë për 6 muaj qeveri teknike. Që do thotë, të shkojnë në votime jo për të prodhuar kryeministër politik, për shembull Lulzim Bashën apo Monikën, por të kërkojnë që të fitojnë zgjedhjet për të bërë një qeveri teknike 6 mujore, që do të ndrojë kushtetutën, do të ndryshojë sistemin zgjedhor, do të ndryshojë modelin zgjedhor të Shqipërisë, do të ndryshojë mbi të gjitha atë që quhet fuqinë e administratës publike mbi popullin, dhe kjo është më e rëndësishme për të garantuar vota të lira dhe të ndershme, dhe një qeveri teknike pa Lulzim Bashën, pa Monika Kryemadhin, pa Edi Ramën, pa Erion Velin, do të marrë votat e të gjithë popullit shqiptar për të kërkuar për të ndërtuar një sistem të ri zgjedhor. Dhe e fundit do thoja, siç u kam premtuar, kam qenë në këtë emision në fund të dhjetorit, kam qenë në 30 dhjetor, kam qenë në 6 janar, kam qenë në 13 janar, duke bërë parashikimin për vitin 2019. Për zgjedhjet parakoshme kam thënë dhe zgjedhjet lokale në shtator kam thënë. Ky është formulari që më së fundi neve e kemi bërë siç u premtua, që është formulari për antarësimin në koalicion qytetar për Shqipërinë. Ky koalicion do të jetë e paraforcë politike në Shqipëri, që ka platformë shumë të qartë për qeveri teknike në Shqipëri. Pra të mos hyet në zgjedhje dhe do t'i bëj presion të gjithë opozitës, o të pranoj formulën tonë, që nuk do të kemi kryeministër as Lulzim Bashën, as Monikën, as Edin, as Lulin, por një qeveri teknike me emra të paraqitur para zgjedhjeve, kush do të jenë ata, dhe kemi kohë gjithë verën për këtë çështje. Dhe nga ana tjetër do të fusim për të parë mekanizmin që quhet konservatore, anti-establishment, pro-amerikane, euroskeptike, sovraniste, me një network gjigant në Bashkimin Evropian dhe me mbështetje drejt për drejt nga Amerika. Sot ky formular bëhet aktiv, çdo shqiptar mund ta mbështesë këtë iniciativë që Edi Rama, Erion Velin. Ky sot do dalë online, ky formular del sot online, me post do ta sjellin gjithë, që të shmangim dha të lojën e patozit me firmat false që se mbani mend. Kjo do vi me post dhe do të ketë gjithmonë zarfin të ngjitur. Kjo është pjesë e dokumentit që shkon në gjykatë dhe do t'i themi gjithë shqiptarëve, nëse nuk doni Edi Ramën, Erion Velin, Lulzim Bashën, Monika Kryemadhin, kryeministra, qoftë nuk i doni kryeministra, ky është formulari dhe ne kërkojmë qeveri teknike. Qeveri teknike 6 mujore të bëjë reforma në Shqipëri dhe të futemi tani në zgjedhje me urgjencë, në zgjedhjet parakoshme. Rilindja është e kputur në mes. Rilindja është thyer në mes. Ne sot jemi gjithë populli kundër rilindjes. Ky është momenti më i mirë për shqiptarët. Altin, falenderoj. Falenderoj shumë. Kemi qenë me avokatin Altin Goxhaj, kemi folur për gjithë aktualitetin politik të ditëve të fundit. Unë ju falenderoj për vëmendjen, vazhdoni që ndroni me FAX News.